provat e humbura. Në fund të shtatorit 2019, një grua gjeti një kartë SD në rrugët e qytetit më të madh në Alaskë. Gruaja shpejt zbuloi përmbajtjen e kartës, pamjet e një sulmi dhe vrasje. Qoftë fati rastësishëm apo drejtësi hyjnore, fajtori përfundimisht u identifikua dhe u burgos. Kur banorja e Anchor Age hasi një kartë memorie me mbishkrimin vrasje në Midtown Marriott, ajo ja dorëzoi me njëherë policisë. Karta përmbante 39 fotografi dhe 12 video që ruanin prova inkriminuese të mbytjes së një gruaje. Autoritetet njohën zërin e një burri afrikano-jugor nga i hetimi pa lidhur dhe i pa specifikuar, pjesërisht për shkak të theksit të tij. Dy ditë pasi u gjet karta SD, mbetjet e një gruaje u zbuluan përgjatë një autostrade në jug të qytetit, dhe hetuesit shpejt e lidhen atë me vrasjen në imazhe. Së shpejti 48 vjeçari Brian Steven Smith u gjërmua për në vendin ku u gjetën mbetjet duke përdorur të dhënat e tij celulare. Për më tepër, sipas dokumenteve të Departamentit të Policisë së Anchor Age, vendodhja e tij u identifikua brenda pak minutash, pasi u bë fotografia e fundit në kartën e memorjes. Një ekspert mjekësor u sol për të konfirmuar lidhjen mes dy incidenteve, por policia e dinte gjatë gjithë kohës se mbetjet dhe fotot i përkisnin të njëjtit person. Edhe pse policia nuk zbuloi pse karta ishte lënë në rrugë, ata besuan se Smithi kishte regjistruar vetë imazhet dhe vrasja mendohej se kishte ndodhur në fillim të shtatorit. Për më tepër, policia konfirmoi se Smith u regjistrua në një dhomë hoteli dhe tapeti i dhomës përputhej me peisazhin në pamje. Afrikano jugori u akuzua për vrasjet e shkallës së parë dhe identiteti i gruas mbetet i pazbuluar. Puna në grup. Në vitin 2010 u postua një video në YouTube që tregonte një burr duke keqtrajtuar dy kotele. Një grup në Facebook i përbër nga ta pasionuar pas kafshëve, filloi të monitoronte incidentet e mëtejshme. Dhe kur u gjet një sken tjetër vrasje në Montreal në vitin 2012, dhe ndihmuan policinë ndërkombëtare që të vendoste Luca Maniada pas hekurave. Një eskort, model dhe aktor i dështuar, Luca Maniada do të çonte egon e tij në ekstrem. Që në moshë të re ai zhvilloi një personalitet narcisist që e shtyu të ndiqte një karrierë të pazakontë, por ai gjeti vetëm zhgënjim. Maniada krijoi qindra faqe interneti dhe profile të mediave sociale për të përhapur informacione të rreme rreth suksesit të tij dhe veçanërisht pamjes së tij të bukur. Megjithatë, një anë e errët filloi të shfaqej, dhe ai madje filloi thashë themet se ishte në një lidhje me vrasjen seriale Carla Homoka. Kur u shfaq video e parë me dy macet, policia tha se nuk kishte informacion të mjaftueshëm për të identifikuar fajtorin. Por detektivët amatorë të internetit punuan së bashku për ta gjetur atë duke studiuar detajet më të vogla në video, si mbulesa e krevatit, çelësi i dritës, prizat e murit dhe doreza e derës. Maniada ishte i dëshpëruar për vëmendje dhe filloi një lojë mace edhe miu, duke krijuar një profil të rrem në Facebook për t'u infiltruar në grup. Më pas ai pranoi se e kishte kryer krimin përmes një profili tjetër duke shtuar edhe një foto të tij. Grupi shpejt e identifikoi Maniadën, një mashtrues i dënuar më parë dhe një model i dështuar, i kthyer në një aktor të filmave për të rritur. Më pas detektivët amatorë zbuluan adresën e tij në Toronto, por ai tashmë ishte zhvendosur në Londër. Maniada më pas publikoi dy video të tjera shqetësuese. Megjithatë, krimi i tij më i rëndë ishte vrasja e Yon Lin, një student kinez. Dy burrat u takuan përmes një aplikacioni dhe Maniada e joshi atë për në apartamentin e tij, dhe më pas filmoi vrasjen dhe publikoi një video tjetër. Përveç kësaj, pjesët e trupit u dërguan në disa objekte qeveritare në Kanada, dhe njerëz nga e gjithë bota u mobilizuan për ta gjetur atë. Filloi një gjueti në të gjithë Europën, nga Parisi dhe më në fund në Berlin, ku një pronar kafeneje e njohu të haratisurin duke lexuar me qetësi lajmet për veten e tij. Burri njoftoi me shpejtësi autoritetet, të cilat morën me njëherë masa. 30 vjeçari u dërgua më pas në Kanada dhe u burgos. Dhe ndërsa ishte një përpjekje ekipore mbreslënëse me rezultate të suksesshme, analisti i dhënave Diana Thompson, e cila luajti një rol kyç në kërkim, shtroi pyetjen: "A e ushqyem ne këtë përbindësh apo ishim ne që e krijuam atë?" Telefonat e zgjuar. Piloti grek Bobby Sinagostopoulos dëshmoi se gruaja e tij Caroline Crouch u vra kur tre grabitës hynë në shtëpinë e tyre në Athinë. Megjithatë, ndërsa vërtetonin pohimin e tij, hetuesit kontrolluan pajisjet teknologjike të çiftit dhe shpejt u shfaqën prova inkriminuese. Caroline Crouch kishte lindur në Mbretërinë e Bashkuar,
por ajo u zhvendos me prindrit e saj në ishullin Alonisos kur ishte fëmijë. Ajo ishte 20 vjeç kur humbi jetën duke lënë pas një fëmijë. Bashkëshorti i saj, piloti 32 vjeçar Bobby Sinagostopoulos, pretendoi se më 11 maj 2021 një band hajdutësh u futën në shtëpinë e familjes së tij në Glicerina. E lidhën, mbytën gruan e tij dhe morën 15.000 euro. Fillimisht autoritetet ofruan një shpërblim prej 300.000 eurosh në këmbim të informacionit për sulmuesit. Rasti ngriti shqetësime për sigurinë kombëtare dhe policia dënoi krimin barbar. Megjithatë, policia shpejt arriti në përfundimin se historia e pilotit nuk kishte kuptim. Pas ceremonisë mortore të gruas së tij, detektivët ju afruan Sinagostopoulos dhe informuan atë se kishte pasur një zhvillim të ri. Më pas, ata i kërkuan të shkonte në Athinë për të identifikuar një të dyshuar, dhe piloti u transportua me avion për në kryeqytet. Vetëm atëherë u njoftua se i dyshuari ishte ai. Ora inteligjente e Crouch zbuloi se zemra e saj po rrite ende në kohën kur policia tha se ajo ishte vrarë. Për më tepër, smartphone-i i bashkëshortit gjurmonte aktivitetin e tij, duke dëshmuar se ai po lëviste nëpër shtëpi kur pretendohej se ndodhej i lidhur. Goditja përfundimtare për dëshminë e tij erdhi pasi policia kuptoi se kartat e memorisë së kamerave të sigurisë ishin hequr në një kohë që nuk përputhej me versionin e Sinagostopoulos. Piloti u mor në pyetje për 8 orë derisa e pranoi se kishte vrarë gruan e tij. Humbur dhe e gjetur. Një vajzë re adoleshente u zhduk në Staten Island në prill të vitit 2021. Dhe pas një kërkimi 4 mujor ajo u gjet në New Jersey fal një fotografie të postuar në rrjetet sociale. Jim Lynch, një avokat i ri i Jersey-t, rrëfeu me fjalët e tij. Ishte një mëngjes i zakonshëm. Isha duke punuar, shoh një email që kërkonte ndihmë. Shpejt e kuptova se ishte e vërtetë. Një detektiv i departamentit policor të New Yorkut kishte kontaktuar me të duke e pyetur për një billboard që shfaqej në një foto të postuar nga adoleshentja. Billboardi shfaqte një reklam për Lynch. Lynch vazhdoi citimin. Më pas u vura në lëvizje. Ai kontaktoi shitësin e billboardit të tij dhe brenda pak orësh një përfaqësues i medias u përgjigj dhe dha vendodhjen e saktë të reklamës. Ajo qëndronte në pronën e motelit Hudson Plaza në Bayonne. Departamenti policor i New Yorkut më pas njoftoi departamentin e policisë së Bayonne, të cilët mbërritën shpejt në vendngjarje dhe gjetën vajzën e zhdukur nga ishulli Staten, së bashku me një vajzë tjetër të zhdukur nga New Yorku. Punonjësja e departamentit policor të New Yorkut, detektivja Zuber, e cila ka punuar në organet e zbatimit të ligjit për më shumë se 15 vjet, u shpreh për CBS2 se kishte një ndjenjë të fortë kur pa për herë të parë fotografinë. E thënë me fjalët e saj. Çdo detaj i vogël është i rëndësishëm. E shikova foton për pak dhe kisha një ndjenjë të fortë dhe isha shumë e lumtur. Shpresova tek ndjenja që kisha dhe se gjithçka do të bënim do të funksiononte. Edhe pse nuk u zbuluan të dhënat më tejshme duke përfshirë identitetin e autorit, çështja u zbërthye nga bashkëpunimi i detektives, avokatit, kompanisë dhe departamentit të policisë, duke sjellë në shtëpi jo një, por dy vajza të zhdukura.